Dy vete më shumë vendi luftoj me COVID-19. Pas gjithë kësaj periudhe, Kosova rrezikon të përballet edhe me një infeksion, të njohur si lija e majmunit. E kjo smundje që është përndar kudo në botë ka aktivizuar autoritetet shëndetësore në vend. Këto të fundit të mërkurën thirrën një konferencë për media për të treguar nëse tashmë ka të infektuar apo dyshime për të infektuar. Në vendin ton, deri më tani nuk është regjistruar asnjë rast i dyshuar i lisë së majmunëve. Në bazë të dhënave epidemiologjike të deri tanishme, rreziku për popullatën e përgjithshme është i ultë, por sëmundja zakonisht është e lehtë dhe vetë kufizuese me prekje relativisht të vogël. Zëvendës ministri i Shëndetësisë po ashtu listoi edhe disa nga efektet që shkakton lija e majmunëve në njerëz. Gegja Bunjaku rekomandon që qytetarët të jenë vigjilent ndaj kësaj sëmundjeje. Për çdo ndryshim në lëkurë dhe simptoma tjera të sindromës infeksioze si ethe, dhimbje muskujsh, lodhje, luteni dhe udhëzoheni që të paraqiteni sa më parë pranë mjekut familjar. E drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike Naser Ramadani tha se ekipet e epidemiologëve janë në gatishmëri të plotë në përcjelljen e kësaj sëmundjeje. Ekipet epidemiologëve janë në gatishmëri të plotë për përcjelljen e çuditërisë së sëmundjes dhe shfaqjen eventuale të ndonjë rasti të dyshimt. Instituti Kombëtar ka përpiluar tashmë dokumentin e parë me rekomandime dhe masa për institucionet shëndetësore sa i përket sëmundjes së lisë së majmunëve. Ende nuk ekziston një vaksinë në botë e cila e lufton këtë infeksion.